Gjendja shëndetësore e Luizit po mbahet e fshehtë. Mjekët futen gjatë natës në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Sëmundja e Luiz Ellit është çështje që theu të gjithë ekranet shqiptare me një rekord shikueshmërie. Për javë e javë të tëra patën diskutime nëse këngëtari vuan apo jo nga një sëmundje rëndë dhe këto kanë qenë titujt e mediave kryesisht. Por, kur duke se kjo çështje ishte harruar, dyshimet se Luizi është vërtet shumë i sëmurë dhe është i sëmurë rënd, është rikthyer. Ka qenë gjendja shëndetësore që ka tradhtuar këngëtarin, teksa të gjithë ndodheshin në obor duke u argëtuar në mbrëmjen e organizuar fillimisht për vajzat. Luizi u tërhosh në dhomën e gjumit. Ai filloi të dridhem ndërsa Anita e pa dhe ju afrua duke u interesuar për gjendjen e tij. Për të mos alarmuar të tjerët, Luizi ka shkuar më pas në dhomën e rrëfimit. Ndonë se e gjithë kjo situatë nuk u pasqyrua në kamera, sërish disa biseda mes banorve ka lënë të kuptohet se në shtëpinë Big Brother VIP Albania mbrëm ka patur një mjek. Kjo është dëgjuar të thuhet nga maestro ndërsa Kiara i ka kërkuar të mos e diskutojë si çështje. Vetë moderatorja nga ana tjetër në një bisedë me Ermionën i ka thënë që Luizit i duhen ilaçe specifike. Kujtojmë që produksioni Big Brother VIP disa javë më parë bëri diçka që shumë doja ndërromni, në rezultatet e analizave të një sëmundje të rrallë për më pak se 2 orë. Luiz Elli pasi rrëfeu se vuante nga një sëmundje rrallë, produksioni i mëshirshëm i dha mundësinë të kryente të gjithë ekzaminimet gjatë premit. Ai u kthye në shtëpi si gënjeshtar me banorët të cilët i dolën të gjithë kundër.